kemi në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype pas disa ditësh I shkëputur nga jeta publike dhe nga intervistat, zotin Endri Shabani, drejtuesi I nismës Thurje. Zoti Shabani, përshëndetje. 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 Faleminderit për ftesën. Faleminderit, urime për doktoraturën përmes rrjeteve sociale e pam që e keni përfunduar, po shkurtimisht ndoshta një pyetje të parë. Si ju dhe shumë të tjerë keni zgjedhur që të studioni jashtë vendit. Është kjo në një farë mënyrë një mund të keni jeni hasur me paragjykim me prasë ju që doni të bëni më të mirën për Shqipërinë dhe që thoni se duhet bërë më e mira vetë zgjidhni të studioni jashtë? Absolutisht që nuk ka lidhje me disë dëshirës që Shqipëria të bëhet më e mirë dhe faktit që Shqipëria nuk është aty ku ne do dojmë të ishte. Nëse Shqipëria do të ishte aty ku ne do dojmë të ishte, atëherë nuk do të kishte nevoj për kontributin e gjithse cilit. Unë, po, ciklin kryesor të shkollimit e kam kryer në Shqipëri. Kam dashur që të specializohem më tepër dhe kam aplikuar në Universitetin e Oxfordit që Sido që tjetë, është universiteti I pare në këtë shkollës në botë, është I pare I ndyrë në botë, në sot aktualisht është I pare I ndyrë në botë, shi që po. Mendoj që do të ishte shumë mirë, si kur sa më shumë student shqiptarë kishin mundësi që të shkojnë atje dhe shkollohen, dhe në këtë pikë për shumë një gjë që ne duhet bëjmë është që fondi ekselencës të përdoret për të mundësuar shkollimin e trime shqiptarë që vinë nga familje me të ardhurat kufizuar dhe jo të shkojë për të shkolluar fëmijët e elitës, që kërë për të shkolluar fëmijët e deputetëve, fëmijët e atyre të cilët në një farë mënyre shfrytëzojnë pasurinë e përbashkët ose hapësirat e përbashkëta për të kryer favore personale. Kështu që nga kjo pikpamje, mendoj që sigurisht ka diçka për të bërë për të krijuar mundësitë sa më shumë të rinjve që të shkojnë të shkollohen jashtë. A do të ishte mirë që Universiteti I Tiranës ishte pa aq I mirë sa Universiteti I Oksfordit? Sigurisht që po. A është sot aty, unë nuk besoj që është. E qartë. Ndërkohë, zotë Shabani, sigurisht jemi shumë të interesuar se ka patur ndoshta edhe në publik pikë pyetje, sidomos që pas një farë bashkimi që shfaqet me zonjën Rudina Hajdari dhe me partinë e saj, ka patur një pikë pyetje dhe një kuriozitet se cila do të jetë e ardhmja, ndoshta edhe politike e zotit Endri Shabani ose edhe e nismës Thurje dhe do donim që në mënyrë të drejtë për drejtë, pra sigurisht pa diplomaci të sqaronim se cili është roli juaj dhe a do të jeni pjesë e garës për 25 prit. Patjetër do ja përgjigje kësaj. Ai personalisht më pëlqen më shumë që le të flasim për idet se sa për njerëzit, po sigurisht për sa ju keni këtë kuriozitet, unë do ja përgjigje. Sidoqoftë, nisim nga njerëzit, po. Ne këtë të shtunë do kemi një aktivitet publik ku do shpalosim vendimin që kemi marrë si nisma Thurje në lidhje me zgjedhjet e ardhshme. Kështu që do t'ju kërkoja pak më tepër durim për ta parë realisht atë ofertën politike. Përderisa aktiviteti është publik me gjas, do të prezantoni partinë se tërheqjen mund ta bënit edhe përmes një statusi në rrjetet sociale. Shiko, ne duam dhe kemi thënë vazhdimisht që të marrim më tepër rol politik në administrimin e pronës së bashkë dhe qeverisë në vendit. E kemi bërë këtë gjithë këto vite si pjesë e shoqërisë civile. Dhe për një kohë vazhdueshme kemi menduar që ne kemi edhe kapacitetin dhe dëshirën për dhënë më shumë kontribut. Kështu që këtë të shtunë do kemi një komunikim më pra prezantimin e partisë. Ja u thash përgjigje. Ndërkohë, zoti Shabani, edhe një pyetje tjetër se më pas do sigurisht do të kalojmë bashkëbisedimin edhe te kolegja që kam në studio. Edhe një pyetje tjetër për cilën ka patur shumë diskutime dhe shumë pikpyetje para disa kohësh, në ato periudhë pra kur ndryshua kushtetuta që ndalonte koalicione dhe bënte një shpërndarje të re të mandateve, pati një lloj diskutimi mbi mënyrën se si ju ndat nga Rudina Hajdari dhe nga ambicia e saj për të shkuar edhe më tej. Kemi patur së bashku edhe një komunikim privat, por është mirë që ta bëjmë edhe publik pra që ta kuptojnë edhe televizionistët dhe mbi të gjitha nëse ju nuk keni patur po themi një farë bashkëpunimi me Rudina Hajdarin, çfarë bëni të gjithë së bashku në një trojezë me Jurikim? Unë e shoh, do të them, gjithë interesi medias është telenovela. Për respektin tuaj do t'i përgjigjem interesit për telenovelën. Me zonjën Hajdari ne kemi bashkëpunuar në cilësinë e bashkëkryetares së Komisionit Reformës Zgjedhore. Dhe nëse ju nuk e mbani mend, ne kemi bërë një nismë kombëtare për ndryshimin e sistemit zgjedhor, kemi mbledhur 50 mijë firma
dhe kemi gjetur mbështetjen e zonës Sardaj, ndërkohë që shumë aktorë tjerë politik në fakt na pengonin, na sulmonin dhe na dekurajonin. Kemi menduar që ta vazhdojmë këtë bashkëpunim, ka qenë një diskutim i vazhdueshëm në këtë dimension. Gjithmonë duke parë se si mund kontribuoj gjithë secili për të shkuar më tej. Një vendim që ne kemi marrë gjithmonë ka qenë që të mos kemi në rrethot tona njerëz që kanë marrë pjesë në qeverisjen e vendit. Po. Që në një farë mënyrë janë bashkëfajtorë për mënyrën se si është qeverisur vendi dhe ku jemi sot këtu. Zona Dari nuk ka qenë asnjë ditë në qeverisjen e vendit, kështu që nuk është se kemi pasur në një gjë kundër kësaj. Kemi pasur debatet brendshme për mënyrën se si kesh votuar, se si ka reaguar ajo në cilësinë e mundësive dhe hapësirave që ka pasur. Sigurisht që kemi pasur debate, janë debate normale, por sërish ka qenë një bashkëpunim midis një grupi të shoqërisë civile dhe një aktori politik, siç ka qenë zonja Ajdari. Po çfarë bënë të gjithë së bashku në Tiranë me Jurikim, zoti Shabani? Ka qenë një darkë informale, nuk ka qenë hera parë që jemi mbledhur për darkë me dy ambasadorë në atë rast dhe me ambasadorë tjerë. Ne kemi qenë në kontakt vazhdueshëm me shumë aktorë kombëtar dhe ndërkombëtar në Shqipëri. Nuk është sekret që një pjesë e këtyre takimeve kanë qenë me synimin që ne të lobonim për ndryshimin e sistemit politik të Shqipërisë, duke filluar nga sistemi zgjedhor. Gjë që nuk ndodh. Ajsa kanë ndryshuar absolutisht shumë larg asaj që ne kemi propozuar, larg vizionit ton dhe larg interesit të qytetarëve. Por kjo është një arsye tjetër pse ne duhet të angazhohemi politikisht, sepse nga jashtë nuk po ndryshojmë asgjë. Pra, nga jashtë është mërësisht e vështirë, pasi këta kanë ndërtuar një bunker të cilin e qeverisë në mënyrë jo demokratike. Pra, ajo që ne kemi kërkuar ka qenë që të garojnë ndershmërisht të marrin votat e qytetarëve. Në fakt, ata duan ndërtojnë një sistem dhe e kanë mbajtur me sonjë, pavarësisht gjithë presionin nga jashtë, që është antidemokratik. Pra, kur ata qëndrojnë pushtet, edhe kur qytetarët nuk i duan, edhe kur ne si votues nuk i votojmë më. Ndërkohë, zoti Shabani, ju në fakt si nisma Thurje, si organizim apo organizatë si mund ta quajmë, promovimi më të madh tuaj ne keni patur në rrjetet sociale dhe ku sigurisht i keni bërë shpesh thirrje shumë njerëzve që t'ju bashkohen, edhe t'jen pjesë e strukturave tuaja, por në fakt nuk ju kemi parë të angazhuar, qoftë edhe politikisht ashtu siç pretendoni të ktheheni në parti politike dhe që në një të ardhme, pse jo, t'jeni pjesë edhe pushtetit. Si i garantoni qytetarët tuaj, të cilët mendojnë se mund të përdorini nga një krah politik për të goditur një tjetër? A, dy gjëra. E para, personalisht kam një lloj neverie për mënyrën se si parti politike në Shqipëri operojnë si çeta të organizuara, ku fillojnë dhe organizohen në mënyrë kapilare, disa mblidhen aty në një degë, bashkojnë ato interesat e tyre si do t'i sulen pasurisë publike dhe pastaj fillojnë ndajnë interesat deri në kupolë. Kjo gjë nuk ka përndodhur asnjëherë me të gjitha format e organizimit që ne do të marrim. Ne jemi një grup horizontal dhe do synojmë që ta mbajmë organizimin në këtë nivel. Në lidhje me argumentin që ne përdoremi nga kjo palë ose nga jo palë, kjo është një mentalitet që i shërben partive politike aktuale, të cilat duan që ti krijojnë bindjen qytetarëve që këtu nuk ka alternativë. Për 30 vjet në Shqipëri është qeverisur përmes politikës së të keqes më të vogël. Dhe kush është koncepti i keqes më të vogël? Është që këtu s'ka alternativë. Tani njëra palë thotë, "Shiko, un jam i keq, thot, kam qeverisur kështu për 8 vjet, po jam një çik më mirë se sa ky që është pushtet." Dhe këtë kemi provuar dotacion dhe sot kemi ardhur në një ditë ku për 30 vjet, do të thënë që është hera parë ku të gjitha palët që garojnë në zgjedhje kanë qenë 8 vjet pushtet. Ilemeta ka qenë 8 vjet pushtet. Basha ka qenë 80 në pushtet, Rama ka qenë 80 në pushtet. Pra, dhe vazhdon në njëta lojë. Pra, loja është që ne jemi aktorët e lojës, këto thonë, ata thonë që ne jemi këtu, të gjithë të tjerët janë masha të tjerëve, sepse thelbi asaj që ata duan thonë është që këtu s'ka alternativë. Pra, asgjë tjetër nuk është alternativë. Në një të ardhme, ju mund të jeni pjesë e po kësaj politike pasi të vetëm nuk besoj se mund të arrini në pushtet, po nuk patët ndihmën e njerëz apo tjetrit krah. Do të pranoni të jeni në pushtet me ta? Politika është përfaqësi. Parlamenti ka 120 deputet. Dhe unë besoj që ka shumë qytetarë që sot nuk përfaqësohen në parlament. Dhe unë besoj që nëse ne arrim
që të përfundojmë në përfaqësimin e qytetarëve në parlament, kjo nuk është pak. Për shembull, një gjë që ne kemi arritur të shohim gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë mundi i madh që na është dashur për të mbledhur 50.000 firma për të propozuar një projekt ligji. Gjë të cilën mund ta kishte zgjidhur një deputet i vetëm. Kështu që qoftë edhe në opozit kur thoni në parlament? Patjetër, patjetër. Do të thonë unë besoj që sikur qytetarët sot të kenë një përfaqësues në parlament dhe një përfaqësues në çdo këshill bashkiak, politika do të jetë shumë më e mirë. Fatkesia është që partitë sot, të cilat nuk operojnë si grupe qytetarësh, por operojnë si çeta të organizuara, dominojnë parlamentin dhe gjithë diskutimi është si do ndajnë pronë përbashkët. Dhe ndërkohë, parlamenti sot është dhe kjo është arsye pse sot parlamenti ka një nivel më të ulët se çka pas para 20 apo 25 vitesh dhe një nivel më të ulët se sa mesatarja e sa mesatarja e shoqërisë. Pra, po të shkosh në parlament, ke një përqindje më të lartë ignorantësh dhe kriminalësh se çka realisht shoqëria, pra shoqëria është ku e ku më lartë, ku e ku më e kulturuar, ku e ku më e ndershme se sa përmbajtja atyre që janë në parlament. Kjo nuk duhet ndodhë, sepse ata presupozohet që kanë përfaqësuesit më të mirë të shoqërisë. Ndërkohë, zotë Shabani, nga ana tjetër, ju keni ndoshta edhe një lloj paragjykimi në lidhje me të tjerë të rinj që i hyn politikës, jo ju personalisht, por gjithë ju që dini nga shoqëria civile, sepse duke kujtuar mjaftin apo organizatat e tjera të shoqërisë civile, G99-ta për shembull, të gjithë drejtuesit e atyre që ishin pothuajse të njëjtë si ju në sjellje në kuptimin që donin të fusin një frymë të re në politikën shqiptare për të shëmbur establishmentin, tani më janë drejtuesit më të lartë, mbajnë bashki të këtij establishmenti. Ku i garantoni ju se nuk do të jeni e njëjta sjellje si këta persona që dikur i keni patur koleg, por që sot janë në pushtet? Shqetësimi është shumë i drejtë. Shqetësimi është i drejtë sepse ashtu siç thatë ju, ne kemi parë që të rinj, të cilët ishin në një farë mënyrë një shpresë për vendin, kanë zhgënjur duke u kthyer në shërbëtor të pushtetit dhe sigurisht duke na vrarë shpresën që ne kemi ke politika. Kjo që ka ndodhur me trinj, kjo që ka ndodhur me gratë, kjo që ka ndodhur me ata që janë shkolluar jashtë, dhe në fakt kjo ka qenë plani i establishmentit politik në Shqipëri. Nuk mund të qëndrosh në pushtet për 30 vjet mbas i ke bërë gjithë këto vendet, nëse nuk vret shpresën. Pra nëse nuk vret çdo lloj modeli që këtu gjërat mund ndryshojnë. Dhe sot njerëzit kanë arritur në pikën që cilido që të vinë në pushtet do jetë njësoj. Kjo është momenti ku jemi. A është kjo e vërtet? Është. A kemi ne përgjegjësi për këtë? Jo. A duhet ne dorëzohemi dhe themi që atëherë s'ka asgjë, këtu s'ka asnjë lloj mundësie që gjëra ndryshojnë? Unë besoj që kjo nuk është zgjidhja. Sepse kështu i vjen që ne bëjmë lojën e atyre që realisht po e shkatërrojnë vendin dhe po e çojnë në një tatpjet ku 10 ose 15 vite nga sot, ky vend mos ketë më të ardhmen. Kështu që pavarësisht këtyre zhgënjimeve që janë absolutisht drejta, unë vazhdoj të besoj që ka ende hapësirë që të rinj, po jo vetëm të rinj, edhe njerëz të përgjegjshëm në shoqëri, të cilët mund mos jenë angazhuar në parën politik, të angazhohen dhe të marrin një rol më aktiv në shoqëri. Po. Kjo është një nga arsyet pse unë personalisht nuk do futesha kurrë në partitë politike aktuale, sepse e njoh se si funksionon kjo disiplinë. Dhe pjesë e metamorfozës së atyre që ju përmendët pak më sipër është për shkak të interesave të tyre ekonomik. Për shkak sepse kanë dashur një rrugë të shkurtër. Për shkak sepse ndoshta edhe sepse nuk kanë pasur në një lloj vizioni apo synimi për të ndryshuar një gjë realisht. I janë vënë në shërbim të partive politike, duke në një farë mënyrë duke djegur karrierën e tyre afatgjatë. Unë nuk besoj që ata kanë bërë, edhe për veten e tyre, nuk besoj që ata kanë bërë zgjedhjen e duhur. Sepse nëse dikush kërkon që të shërbej në funksione publike, duhet ta shohë këtë në nivel afatgjat. Se fatkesisht ata janë shumë të rinj, por në fakt janë më të vjetër, më të konsumuar se sa këta që në një farë mënyrë i përkasin brezit vjetër. Ndërko, zoti Shabani, një nga vlera tuaja, si nisma thurje të paktën, siç ju thoni, është edhe të bëri transparente gjithçka. Kush ju financon dhe a do të hapni edhe degë për rrethet të tjera të vendit? Ne nuk kemi në plan që të kemi, e thash dhe njëherë, asnjë lloj organizimi që të jetë në format e partive, këtyre çetave të organizuara që kanë filiale,
Deri më sot kemi operuar dhe do të vazhdojmë operojmë me ato që quhen meetups, pra grupe të rinj në Shqipëri dhe në diasporë, në të gjitha qytetet e Shqipërisë, në qytetet kryesore të diasporës, ku janë grupe të rinj që veprojnë kryesisht online përmes WhatsApp-it, përmes platformave tjera sociale, por sigurisht takohen edhe fizikisht dhe diskutojnë ato ide që ne kemi ke karta 2020, organizohen me njëri-tjetrin, pra operon si një grup mendimi dhe një grup social. Në lidhje me transparencën financiare, ne kemi qenë deri tashmë një grup i shoqërisë civile. Nuk është sekret, jemi financuar nga disa ambasadë tuaj, përfshi ambasadën siciliane, ambasadën amerikane. Gjithashtu në turin kombëtar që nisëm, për shkak të nevojës që kishim që këtë tur ta bënim me kontributin e qytetarëve dhe gjithë aktivitetin tonë që kemi bërë, kemi provuar një gjë që në fakt është inovatore, është e re, nuk ka ndodhur më parë në Shqipëri, ka qenë një fushat GoFundMe. Pra, kemi hapur një llogari online, ku qytetarët janë të futur dhe kanë dhënë durimet e tyre. Është lehtësisht e transparente dhe e verifikueshme. Ju mundet të shikoni tani. Shikoni donacionet e çdo njeriu, emrin mbi emrin e personit, sa ka dhuruar, që ka një transparencë totale të kësaj pjese. Sidoqoftë, fushata kërkon më shumë se sa ajo besimi apo po themi të gjithë gjëja e mirë ose nisma që kanë disa persona për të ndihmuar dhe besoj këtë e dini zotë Shabani. Edhe një herë, ne nuk kemi ndërmend të zëvendësojmë Ramën dhe Bashën apo Ilirmetën. Ne jemi një grup trinj me pasuria jonë më e madhe janë idet, integriteti që kemi tërguar deri më sot, nuk kemi çeduar në asnjë moment. Kemi një vizion të shpalosur. Unë nuk e di nëse grupe të tjera më para kanë pasur një manifest politik, ne e kemi. Karta 2020 është një manifest i mirëfillt politik. Është e qartë ku qëndrojmë, është e qartë për çfarë qëndrojmë. Kështu që nga kjo pikpamje ne mendojmë që kjo është pasuria jonë më e madhe. Sigurisht, ne çfarëdo që të bëjmë ne nuk ja dalim dot që të konkurrojmë ata të cilët kanë 30 vjet që vjedhin shqiptarët, që janë përfshirë me lloj-lloj alishverishtesh, po unë besoj që ndeshmëria vlerësohet shumë më tepër se sa çdo lloj fushate e mirë financuar, e cila unë besoj që bën dhe efektin e kundërt. Ndërkohë, zoti Shabani, edhe një pyetje tjetër. Keni një numër të sakt antarësh dhe keni menduar për një udhëheqës në nismën e ndërmarrë prej jush të emërtuar Thurja? Si që thash, ne kemi organizuar deri tashmë në formë të decentralizuar, kemi grupe meetups që operojnë. Jo, po kemi të ndryshoj dhe rrugës, në basë se duhet keni edhe një plan B. Atëherë. Nuk kemi në asnjë moment në plan të krijojmë këto strukturat e mirëfillëtase të partive politike, por sigurisht që kemi synimin që të vazhdojmë të organizojmë në mënyrë të decentralizuar. A do na duhet ne që për hir të formalizimeve, për hir të vendimeve që do të marrim lidhje me angazhimin ton politik, të kemi një përfaqësi, sigurisht që do ta vendosim, por është sërisht në dimensionin e zëdhënësave, sepse në fund të ditës ne vazhdojmë besojmë që e keqja e këtij vendi ka ardhur kryesisht nga kryetarët. Pra i ka ardhur nga fakti që dikush monopolizon gjithë kontributin e palës tjetër, apo dikush kthen hapësirën publike si një pronë personale. Persona që ju përmendët pak më sipër kanë bërë pikërisht këtë. Për shembull, organizata mjaft, e që organizata kanë qenë qindra dhe mira, ndoshta jo mira, por qindra të rinj, të cilët kanë pasur idealizmin dhe pasionin e tyre. Ato u kapitalizuan nga 2-3 njerëz, u përdorën, u tregtuan, dhe tashmë gjithë ata rinj që kanë qenë aty me dëshirë, me vizionin e tyre, ndoshta mbajnë njollën e vendimeve apo sjelljeve të dy tre drejtuesve. E qartë. Po në lidhje me pjesëmarrësit, ju lutem. Me ata që janë pjesë juaja? Ju thash, ne kemi... A keni një numër të qartë? E kuptuam, por një numër specifikisht. Sot mësuam se në partinë e Josefina Topallit janë antarësuar 5199 persona. Për shembull. Po mbar. Ju urë mbarsi. Tek ju ka një numër të saktë në lidhje me këtë? Nuk kemi një numër, nuk kam në këtë moment nuk e kam një numër plot të gjithë antarëve. Ju thash që operojmë në formën e grupeve të organizuara në të gjithë qytetet. Kemi 12 grupe në Shqipëri, janë 15 grupe në diasporë dhe gjithashtu kemi një aplikacion online ku janë rreth 2500 antarë në Mosgabon, që janë në mënyrë aktive vazhdimisht aty. Kemi një platformë në faqen internetit që ka 190.000 ndjekës.
këto janë shifrat që kanë momentalisht. Shkurtimisht edhe një pyetje të fundit, zoti Shabani, për ta mbyllur këtë komunikim të drejtë për drejtë, rikthehemi edhe një herë aty ku e nisëm, pra e bitisëm ku e nisëm. Si është marrëdhënia juaj me zonën Nuridin Hajdari? Keni ju pak kënaqësi ndaj saj dhe ndaj mënyrës si reagoi ajo ndaj ndryshimeve kushtetuese? Shiko, marrëdhënia është pozitive, bashkëpunuese. Sonja Hajdari ka qenë vetme në një parlament të dominuar nga njëra palë. Ka pas disa zëra rezistence aty, Zonja Hajdari ka qenë pjesë e këtyre zërave të rezistences, por ka bërë aq sa mund të bëjë një vajzë e re në një situatë jashtëzakonisht lartë presioni, ku interesat kryesore të kryetarëve të partive janë që ta mbajnë sistemin ashtu siç është. Dhe sigurisht që ajo ka luftuar aq sa ka mundur brenda këtyre konturave. A do të kishte luftuar Zonja Hajdari ndryshe nëse do ishte pjesë e një grupi më të madh, më mbështetës? Unë besoj që po. A ka pasur vend për të reflektuar në mënyrën si ka vepruar? Besoj që po. Por sërisht, unë besoj që asnjëri nuk është i pagabushëm dhe ai që ka rëndësi është qëllimi. Dhe unë besoj, ai sa unë njoh Zonja Hajdari, besoj që qëllimi ka qenë pozitiv. Përndryshe, qëllimi ka qenë pozitiv, besoj që ka hapësira dhe ka mundësira për përmirësim. Faleminderit zoti Shabani për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ishim me zotin Endri Shabani, drejtuesin në nismës Thurje, i cili pra ka folur në lidhje me situatën politike dhe me ato se çfarë pritet të ndodhë në vijim. Ndoshta paralajmërimi i një force të re politike, të shtunën jepen detajet, duam të bëjmë më shumë, tha Shabani.